shumë mundësi. Ka përshtypje që duhet duke na ndarë një nga ato pasionet e tia që ka të bëj tani çaj mezi e preta këtë momentin e ushqimit, çfarë hahet, çfarë shijohet. Ja, ja, e, nëse ta dija. Pa hënjër, Armend, jepi këtu dhe ne, dhe më thëmë, mos në arro. Po, hajde, ke 10 minuta ko të flasësh për pasionin tënë të shikojmë që je pozicionuar mirë. Po. Shumë bukur. Në 10 minuta do i bëjmë një super panoramë sa i përket të ambienteve që ofrojnë në Divjak sa i përket turizmit. Së bashku me Ali Murizin, i cili është supermarës në fushën e turizmit. Ali, peshku besoj është kërë e fjale a gjithë turistve që vinë Divjak, a vera? Normalisht në këta ambjent vjetë përqeshën e peshkut, mënyrën e gatimit edhe mënyrën e servirjes. Me fjallë jenë të tri e komponentet kanë lidhe me njëra tjetërën. I gjitha gatuat në prush, peshku, zgarë? Privilegjë me madhë që i beti më safirit është ushimin tigan. Pse privilegjë? Është privilegjë se në sparë përdorim me ushim tigan. Me fjallë me vajra të përpunura njërën tjetërën. Me fjallë gjithë gjithë në... Si që del nga pastrimi, nga procesi i kontrolët dhe i pastrimi, kalon direkt të këtë zjarë. Kryesisht peshkun produktin e parë e mirë direkt në lagun? Në qopë se shikohet që nevojët të plëcohet me produktet, tonë është normale që me produktet e zonës. Jedi misu i ambientit, redë më qarë. Kryesisht cilët janë turistet që janë më besnik se përket letemi frekuentimi të zonës Divjakës, nga vinë kryesisht? Po ne kemi të pak në 6-7 vite që është rritur qeshja e turistëve të huaj për një arsye se si në shqiptare që kemi batut në kjo se do me uknaj shko filan dhe në. Shko të galiu. Edhe këtë huajt kanë dje këtë njëte metodë si metodë është në shqiptare. Në kjo se do shkosh në Shqipëri, duhet këtheni pa tjetër jetë Ali Kali ose Ali Murizin. I qdo gjë antike, shumica e lokaleve zgjedhin ambjendit e luksit, ambjendit cilë e dekoruar atë bukur, pse qdo gjë e vjetër dhe situash antike? Në momentet e para ka qenë diçka që i përmendime në mësapirët ose mitë këtë sajdere, duke pretenduar në mënyrë të atyë për pëse ke vendosë të gjenë vjetë, pëse ke vendosë. Pastaj, masi fillun të ambientoshen dhe poshikojnë gjerat që i kanë pas të partë të tyre, me thojnë... Pra, u kujtohet ajo pjesë e trashgjimis? Ta jo, si pjesë të njerës dhe t'jo se jenë lërgu nga luksi, por një nostalgji të pjesë kaluat. Sa turist pjesë një zakonisht gjatë të sërë? Nuk mund të ndaj do të me kë jenë Amerikan, Anglez, Francez, Gjerman, Holandez, Ček, Spanyol. Po të ujtë se shdo ditë, në kjo se do jetë një librit mesajët për shtypjeve, do shikoni po të ujtë se në gjithë shtetet. Rikthejen, kanë dëshirë që të rikthejen, shofin të Divjakën? Ne kemi mësafirë që për 2 muaj mund të kenë kaluar pak të 3 herë ose 4 herë të huaj. Një person mund të kenë kaluar 3 ose 4 herë duke prurë mësafirë të tjerë. Veçanta e gjithë restoranteve në Divjak është fakti që shumica janë me ambjente dhe të jashtën, duke qenë se është një parë komtari. Hedhin një sy ndoshta dhe pjesës të jashtëne dhe duke nga treguar paka shumë se qëfar qenë mësë shumë të turistët, për shtypjet e tyre që u lë Divjaka se përket gjithë ambjente dhe turismit. Po, pretendoj që me pak i festime këj qytet në drejtim të mirëmbajtjes edhe të higienës, pretendoj që mund të arrini një shkallë më të lartë në krasim, jo përqishje në Shqipëris, po qoftë edhe me vendet turistikët të Balkanës ose të Europës, me pak investime. E kuptoj. Ka promovimin e duhur, Divjaka shpesh është parë si një vend i turizmit familjar, i turizmit të zonave rurale apo urbane, por si thuash, a ka munguar si thuash promovimi sa duhet edhe për gjithë turizmit nga që vi nga jashtë? Ne kemi ngritur qeshje në punës në mënyrë graduale dhe pa u pengu gjatecjes. Që të thot, me preashtim që të shtuna dhe djela, ka momente që në deli jo e jashtë kontrolu, po jashtë natyres ambjende, se bing arkese bënd vetën. Zauroen, a? Bing arkese bënd vetën. Kështu që edhe në momentet saktur, masi e që të sënë truri, mësafiri, të këtë huajt nuk të lërua, ta zbet fjallë që me të lërua që të na i ki shgënjur, po dhe të kë vendalit, qoftë Tirana, Durrësi, Vlora, Shkodra, Korça, po të ujse të gjithë qytetet e Shqipëris, ka momente që kam njërë të të që po të presë, ku dhja që këtu në e torë që është, a i mund tjene edhe 500 vetë. Ashtu, a?
Po, është kryesisht turizëm sezonal apo është situash gjithjetor? Jo. Ne nuk punojmë sezonal. Ne punën e kemi pothuajse të ngritur në mënyrë të tillë që në të gjithë ditët e stinës së vitit ne jemi në marrëdhënie pune. Atëherë, e veçanta e gjithë restorantit që Aliu ka në menaxhim dhe zotërim është se si mund të mungojë një pamje fantastike ku ti mund të ulesh të shijosh ambientet, por duke shijuar peshkun dhe përballë një ferm kuajsh. Pse kjo pasion i yti për kuajt? Ndoshta unë e kam të trazguar nga të partë e mi. Por në mënyrë me kënaqësi që në dumë pas dumë ne na u fut pothuajse në gjak, në gen, edhe një ditë mos me i pa njerëzit kuajt ç't ka ndodhur. Pra vetë turistët vetëm vinin për kuajt, për fermën. Për fermën. Nështë e infestimi është kolosal o shumë i madhë, por do luftojnë të përbalojnë, se edhe duke pas kurajnë edhe kulturën e të gjithë dëshamirëseve të normale që mund të përbalojnë. Sa kuaj ke këtu aktualisht? Ne momentalisht kemi 28 krerë kuaj. 28 kuaj? Po. Fermë e mishpim? Ofrojt kalerim? Po. Këte vitë në qovë se darim që të ndërtojmë stafin kryesor me fjalë të çishjes e kujvet, pretendoj që do të përdorim me shumë kënaqësi guidën turistike të kujve, qoftë edhe me karroca. Edhe me karroca. Normale me karroca se mund të jetin familjar gati 10-15 persona i ngarkon, edhe duke qenë në bregdet. Unë isha pak më parë tek qendra e vizitorëve dhe bëra një pyetje edhe djemve që na pritën aty sa i përket klipeve të dasmave që kryesisht bëhen në Divjak. Ju ndodh të vinë shumë çifte në këtë ambiente? Ne nga pothuajse ne jemi Ka një lloj preferencë. Duke pasur për krahën e fëmijëve, pavarësisht se ne për ato punojmë, ato merren pothuajse drejt për drejtë. Jeni të mësuar familjarisht, po normale, normale. Nuk bën ndryshe. Jo, s'ka shans. Nuk ka shans. Edhe duke ja edukuar foshjes, normalisht që ne i ditë do largohemi nga skena, po kënaqësia e prindit është kur e lën trashëgimin e foshjes. Në shpesh kemi parë internet që shërben dhe me kuaj. Pra, kur vin ato zgjate. Ne këtë vit kemi 3 prioritete. Qoftë për videoklipet, qoftë edhe mënyra e servirjes me kalo se siç mund ta qyjnë në botë çeshja e cirkut, por njëkohësisht kemi futur edhe çeshjen e makinave të antike që janë funksionale, retrot që normalisht që do japim tjetër impuls ambientit dhe punës tonë. Çfarë veçante kanë pjesa e trajnimit që ti u bën kuajve? Në qovë se kalit dhe i futësh në zemër, është i lojësi të këfëmija. Në qovë se do të edukosh edhe dhe i futësh foshjes në zemër, është normale që e do të përkraj. Qëfar mund nga performuar t'i shka? Apo është për momentin është e pa mundur? Jo, nuk mund të dalë. E kupe. Atër, e veçanta, Ali, më duket ke qenë dhe, apo je ende pjese kalirimit edhe si profesionist? Këte vitë, duke pas një rendim të punës me qytetin, me bashkin, po pretendojmë që të rikthejmë përsëri aktivitetet zyrtare të garëvet me kujin në Divjak. Që do jetë një shans pozitiv për gjithë qytetin, po edhe veçanti edhe për mua. Okay. Tani është momenti yt, ndërkohë që unë po bëj një përshkrim të gjithë ambienteve dhe atë se çfarë gjithë turistët mund të kenë si pikë synim për të vizituar Divjakën. Pra pak më parë ne përmendëm gjithë aspektin e florës, faunës dhe gjithë pjesën e shëtitjes si park kombëtar. Një puthi edhe për kalin nga ana e Aliut. Është një pamje shumë e bukur dhe e gjithë skena që Aliu improvizon është fakti që kali vet ulet në vendin ku bëhet pjesa e zbritjes nga kali. Mund të kaloj edhe unë këtu apo? Po. Okej. Po e pa në kohë, duke që ka një marrëdhënie shumë të veçantë bashkë. Po pra nuk do shumë mend të kuptohet se sa e fortë është kimia mes tyre. Turistët çmendën mesë mas kuaj. Nësa kemi fitu pikë, po të tri e komplementet ne përluftojmë të realizojmë. Se do knajqet me kalim, po se u knajqet të pjatë, do thotë kjo është fatkesia ime. Ava është moza. Moza? Po, kjo është moza. E ke mësuar vazhdimisht ullet e tilë? Ullet si jamë sonë? Jo, ajo janë tisa gjëra që edhe së kur të ashtë shpikoj o mantë formës, duhet vite, duhet këmgullit, duhet pun, duhet dashurie, dhe ti futësh në zemë asaj, se po se arritit të mjësohat ajo është. Kuajt janë dhe kamarierët tuaj, nëse mund të quhen ti. Jo, janë ndihmuset e mi më të shpejt. Ndihmuset më të shpejt.
Kur e shikoj që jemi lodhë, hipi direkt muzës e kaloj lajt. Atëherë, Armand, fërkoj edhe ti, përqafoj edhe ti mozën, sepse jemi në... Mos në vim më mirë fare në marrëdhënie midis të dyve, sepse e asa bukur, ja. Kam përshtypjen se do doj... Kam përshtypjen se do doj një profesionist si Aliu, se përket gjithë të trejimi. Në fakt, e gjithë natyrë, pa dyshim, e gjithë natyrë afron një pamje fantastike. Vetëm një sekundë, po? A dhe njërë? Vazhdoj, direkt. Jo, kjo ishte pasaj super performant. Ja, pra ja, tani e kuptuam cilësin e suksesit. Pas ka lidhjen pak më të veçantë me mozën, Aliu. Pra, e ka, është super lidhje, pra që nga një super lidhje me mozën, sa i përket gjithë aktivitetit ti, si shumë të shikoni, Aliu ka dhe një goxat trup. Duke që i formuar fizik, hënjër, edhe njërë tjetër? Jo. E mos ka duke të mbytëm gramën. Okej. Mirë, lëmë me kaq, Arment, nga tregove shumë, e kuptuam suksesin e Aliut. Ka probleme me veshkët, kjo t'i nxjerë direkt gurt nga veshkët. Ah, edhe me të lëmullore. Bravo, Aliu. Mirë. Asa bukurybje, pesa asa e thjesht ishte tani? Kjo ishte momenti ideal për të bërë këtë mbyllje me Aliun që ecën me mozën e ti, me se e kuptuam i kishte dhe e me gali. Kështu që Arment, shumë falemderit për këto momente që ndam bashk, ishin vërtet shumë bukra, falemderit dhe Aliu nga ana jonë, dhe tani rrugë të mbarë drejt Tiranës. Falemderit dhe operatorin, absolutisht, për pamjet dhe të gjitha të pejsaqet dhe bukura që nga dhuroj. Kështu që, nga Divjaka sot, ju themi miru pafshën, do të takojme sigurisht nesër, në orën 7 të në dita jonë, deri atër kaloni sa më mirë. Dhe marë gjithë dhe shemi.